Komisioni Europian rëzon si të dyshim skemën e ndihmës ekonomike, të denoncuar si të padrejtë, përjashtuese dhe abuzive nga Partia Demokratike. Efektiviteti i ndihmës i skemës është i dyshimt, pasi kompensimi mbetet nën kufirin e varfërisë së skajshme. Skema mbulon vetëm një pjesë të vogël të personave që jetojnë në varfëri. Këtë thekson Komisioni Europian. Raporti vën dukje thellimin e varfërisë të pensionistëve për shkak të pensioneve të ulta, mbulimit të ulët të sigurimeve shëndetësore dhe diferencimit të madh mes pensioneve në fshat dhe atyre në qytet. Thellimi i nivelit të varfërisë dhe gjendja e rënduar ekonomike në familjet shqiptare gjatë qeverisë së Edi Ramës është një nga arsyet kryesore të refuzimit plebishitar të 30 qershorit. Lufta kundër varfërisë, rritja e pensioneve minimale në 250 dollar janë prioritete në planin e Partisë Demokratike për rimëkëmbjen e ekonomisë. Por që ky plan të realizohet, vendit i duhen zgjedhje të lira e të ndershme. Kjo është betejë jonë, të cilën do ta luftojmë pa bërë asnjë hap pas. Ju faleminderit.